me zipo pres. Po hënë njërë, Mario, si me ndosë dhe do parashikohet që njërë për sot? Duke qënë se ne dy herën tjetër, pra në dje, ishim pak më mirë, duke krasuar me shenjat e tjera të zodiakut, kam përshtypjen që ditën e sotme, horoskopi nuk është treguar aq bojarme në Kris. Nuk e di për ty si mendon. Nuk e di, unë mendoj se të gjitha shenjat sot do jenë me fat, do kenë punët, do i kenë punët mirë në dashuri, në punë, në çdo gjë. Nuk mendoj kështu. Nuk e di, unë mendoj pozitivisht. Nuk gjithmonë ka shumë vaj, kështu që unë sot do të mendoj pozitivisht për të gjitha shenjat, shpresoj të mos gabohem. Do ta nisim fakt me shenjën e parë, me shenjën e dashi që duhet të mundohen të jenë krijues dhe sa më të frytshëm, sepse në këtë mënyrë do arrin të gjejnë gjallërinë që i duhet për ta çuar përpara projekteve unike dhe mjaft interesante që ata mund të realizojnë. Ky është një moment shumë i mirë nga pikpamja profesionale. Këshillohet që në dashuri të jeni më të durueshëm. E shikon që mirë, nisim mirë, nisim bark, pak të krahasuar me dje, ku dashi nuk është se... Nuk ishte shumë mirë nga të dy anët. As nga lekët, as nga dashuria, sot një përmirësim, kështu që dashi ndihu mirë sot, është dita jote. Kështu që shkem të qenja tjetër. Dhe kalim të demi tani, ju prejt një ditë e cila do ju lejoj të jetoni lidhjet profesionale më me shumë qetësi, lini më njanë të gjitha keshkuptimet dhe përshëndrohuni vetëm në çështjet e rëndësishme. Orët e pas ditës do ju shohin dinamik dhe euforik. Shikon. Po vazhdo këtë trendi, po më habitë. Po nuk flasë kotu. Po më habitë. Kështu që dhe demi ishte një nga shenjat që ditën e sotme do të kishte shumë të mirë. Dhe ne me zipo presim që... Cilën energjit negative sa më largë? Kjo është këshilla që jepi, Kris? Vetëm energjit negative? Kjo është këshilla që jep njerëzve. Energjit negative sa më largë, jini sa më pozitiv, sa më optimist. Lirini komente negative me një dhe mos ju interesoj fare se çfarë thonë të tjerët. Ani të kalim të gjinjakët, sepse duke se në fakt gjinjakët duhet i rikthehen edhe një herë kontakteve të vjetra dhe bashkëpunimeve që ato mund të kenë pasur, sepse mund të jetë një hap i rëndësishëm në karrierën e tyre. Do të jeni të gatshëm që të përballeni me disa sqarime në dashuri. Me partnerin ose partneren do të arrini të gjeni harmoninë. E shikon? Nuk e di. Nuk e di. Prap një fat shumë i mirë për binjakët. Nuk e di s'ke bërë, më duket se e bërë dhe ti si rezi. Si rezi jo në më rezartë të shokolari më të. Pra shikue se thua. Po, nuk e di. Shikue në këtë dojallëm Hyzgenit, kur t'na vi, a i e din më smiri, unë ma i që informacione sa kam, mundem të japë për horoskopin, por të paktën, por më duket se këtë trendi mirë që t'i the nuk është i njëjtë për gaforën, por për shumë tani. Parashikohet një ditë gjatë cilës do jeni të mbytur nga puna dhe nga afate që duhen respektuar, mos u përfshini nga ankthi, por përqëndrohuni vetëm në realizimin e projekteve tuaja, do keni një intuit shumë të mirë, të cilën mund të shfrytëzoni në avantajin tuaj. Prap, shumë mirë. Shumë ishte vetëm fjalia e parë e cila më bëri pak që të dyshoja në parashikimin tënd, por edhe për shenjën e gaforës, shumë mirë. Si shkon me gaforët ti? Si ti e peshkë? E një shenja ujë. Unë kam ashendentin gaforë, kështu që kam një lloj lidhjeje. Që anke fix. Ke në shoqëri gaforë, Mario? Kam shumë gaforë. Pra të lidhë. Kemi peshi dhe gaforët, si dy shenja ujë, kanë përbashkë ta shumë. Janë shumë të ndjeshëm. Mundohen gjatë gjithë kohës bënë atë dramën në madhe, letemi në shoqërie. Kështu, po prap ka atë mirësin brënda, ka atë nuancën e bukur që gjithë njerëzit ka nevojë dhe atë pozitivitetin që ti sapo e the. Dhe unë si përcjap në fakt, çuditërisht, më ka rastisur kohëve të fundit në fakt të kem në rrethin tim shenja të ujit shumë, peshë gaforë, përveç se i kam në familje dhe shkoj shumë mirë. Jo më larg se 2 metra. Peshkun po bashkëpunoj dhe po punoj me peshkun tash bë, por jemi shenja që kemi një lloj kombinimi me njëri tjetrin. Ti je i qetë, jo se unë jam e qetë, por jo se ti nuk je ekspresiv, por kombinimi, thash, lidhja me njëri tjetrin na bën që të krijojmë një ideale. Tani do të kalim tek Luani dhe Luani do të ketë mundësi në fakt që të zbuloj një strategji mjaft interesante për të vënë në jetë vendin e punës. Sigurisht duhet të jenë të gatshëm që të pranojnë disa kompromise të vogla, por do të jenë teje të dobishme për realizimin e një projekti që ata mund të kenë. Kështu që Luani ta marri parasysh të gjithë këtë këshill që sapo ju dha dhe në dashuri këshilloi që të jenë mjaft kurajoz. Kurajoz. Se unë them, Luani mua më duket pak shenjë egoiste, kështu që në dashuri. Si mund të jesh kurajoz në dashuri, o Kris, për shkak? Kurajoz, po të marrin kurajo, ti propozojnë asaj partneres.
për martesë aty, ti shkojnë të kërkojnë dorën për shembull. Si mund të kërkohet dora? Ose ti shkojnë të flasë asaj vajzë që ka qef. Si do ishte një propozim ideal për një Luan? Ti ulet në gjunjë, ishte propozim ideal për gjitha vajzat, besoj. Nuk mjafton vendi, nuk mjafton një ambient romantik. Pa ambienti, pastaj ato janë detaje të tjera. Fondi, unaza se këto, ju vajzat dhe sot me keni sa kërkesa. Po, normalisht. Po na trembi në diamt. Një udhtim surprizë, atë aty të vjen dhe propozimi kështu papritur. Pastaj, siç e thash, nuk është vetëm tek propozimi, ëh, mund të kenë qejf ndonjë vajzë, nuk e marrin guximin për shembull të shkojnë të flasin, të dërgojnë një mesazh mbase një follow. Kështu që më duket se hape. Më duket se personave djemve të shenjës së Luanit Krisa u bëri më të lehtë, kështu që ja bëra më të lehtë. Dëgjojnë këshillën sa. Shpresojmë na marrin për bazë. Tashmë do kalojmë te Vigjeresha, e cila duket sikur parashikimi i ditës sot më nis me një këshill. Mm-hmm. Pasi thuhet se do të i këshillohet që të mos dorëzohen përpara provokimeve të tjerëve, sidomos nëse në këtë periudhë jeni shumë emotiv, duhet të jeni më të matur në menaxhimin e kursimeve tuaja ekonomike. Këshilla, vetëm këshilla, vetëm këshilla. Vetëm këshilla, të mos dorëzohen për punë dhe të ndërmarrin hapa të mëdhenj në. Po, Vigjeresha përgjithsisht nuk është se nxitohen. Unë besoj që Vigjeresha ose personat paktën që njoh me shenjën Vigjereshës janë të përsosur. Ja, ja, nuk e lënë gjatë asaj. Nuk kam ascendenti Vigjeresh. Kështu që? E pasi një lidhje. E bëm një lidhje. Çfarë ke ti për shembull? Çfarë lidhje ke ti me personat e Vigjereshës? Po, nuk e di mbase. Si të janë dukur ti? Nuk është se kam të them drejtë ndonjë eksperiencë, mas më ta marrim kështu të keqe. Kam një raport të mirë, un kam raport të mirë në fakt me të gjitha shenjat e horoskopit. Në fakt un shoqërin se lidhfar me shenjën e horoskopit ose raportet me njerëzit. Kjo gjëja fundit mendoj un, por ka njerëz fakt që i kanë primare. Nëse varet se çfarë shenjë horoskopi je, nëse ata nuk përputhen, të zgjeni për shkak se mund ta ketë. Zgjeni, jo, zgjeni është person që më shumë lidhet me energjinë, mendoj unë, por këtë do na i thot nesër ai. Mezi po presim nesër. Tani do të kalim tek peshorja dhe duket në fakt se kjo ditë ende për peshoren do të jetë mjaft e rëndësishme, sidomos nga ana e ndjenjave, pasi do të kenë mundësinë të përballen me një person që i intereson shumë dhe do të zbuloni më shumë lidhur me historinë dhe eksperiencat e këtij personi. Mos u druani të tregoni hapur dhe të tregoni të gjitha gjërat që ju dini dhe momentet në momentin kulminant, duhet të themi. Dita do të jetë mjaft e favorshme për çështjet e biznesit. Nga të dyja anët janë mirë. Të paktën kjo shikohet. Po vazhdon ai trendi i Krisit. Shikohet që duhet të jenë sa më vigjilent dhe sa më të vëmendshëm tek personi që kanë përballë, ta dëgjojnë me vëmendje, sepse është një moment mjaft i rëndësishëm në jetën e tyre, gjithashtu edhe në punë. Puna, ajo që puna është më e rëndësishme, sigurisht. Do të kesh një lloj sjellje të balancuar në punë, duhet të dish se si dalësh nga situata caktuara që vetëm puna na i rezervon, por jo vetëm, kështu që mezi po pres të themi se çfarë ka ndodhur edhe me shenjën e shigjetarit. Do keni më në fund mund akrepit, do keni pra akrepi është duhet të mendoheni të jeni më të fortë. Kjo pasi është një ditë e cila do ju gjej në presion. Duhet të jeni gati që të ballafaqoheni me disa koleg tuaj kokfort, jepini vlerë vetes suaj dhe mos lejoni askënd që do dëmtoj nismat tuaja. Në dashuri do ketë shkëndija. Sërish këshilla. Shkëndija. Dhe për akrepin. Edhe shkëndija, ama. Po, akrepi mbahet pak si shenjë hakmarrëse, kështu thonë. Jo të gjithë janë, sepse po, për në të rast flitet për ato mërnicat e bukura në trup. Por flitet për mërnicat e bukura. Në fakt, për akrepin thuhet që do të jetë një muaj i mirë edhe i arshme, besoj, për nga ana ekonomike, nga çështjet ekonomike. Nuk dim tani se si po i shkojnë deri më tani punët, por shpresojmë përgjigje pozitive për ta. A lidhet domosdoshmërisht Kris paraja me dashurinë sipas teje? Disa njerëz kanë primare paranë, disa kanë dashurinë, varet, disa i lidhin të dyja, i duan të dyja në jetë. Të dy janë të rëndësishme. Të dy janë të rëndësishme. Por mua të paktën dominon më shumë dashuria, nuk e di për të. Viteve të fundit mendoj se dashuria ka filluar dhe po humbet pak në botë, kështu që duhet të rikthehet sërish edhe më fuqishme sepse gjithë po vrapojnë drejt paras, drejt suksesit dhe po harrojnë të duan njerëz, të japin pozitivitet dhe energji. Unë nisa horoskopin sot me energjitë. Edhe kështu do përfundoj si këshilla, duket. Edhe ti me atë trendin e bukur që edhe parashikimet kishin për ditën e sot me vetëm me këshilla, për kujdes parat, kujdes dashurinë, edhe ti po vazhdon akoma këtë trendi, por unë mezi po pres për shigjetarin që ti na e komentor sepse shigjetari me sa më ke thënë ke. Nuk e di se ke një debulesë për shigjetarët. Sepse jam aty punë orësh na ndajnë nga shenjat e horoskopit. Siç e thash, unë jam pak shigjetar. Kështu që aty jemi.
Shigjetari në fakt do të ketë më në fund mundësi të marrë një rol mjaft të rëndësishëm dhe më shumë përgjegjësi. Dhe kjo do të lejoj që të tregoni të gjitha aftësit tuaja. Do të jeni autoritar, pa u munduar që të vini në pozit kolegët tuaj. Në dashuri do të merrni një përgjigje mjaft pozitive. Pozitive edhe për shigjetari, gjithashtu. Po, vjen me qeshme të sunat në backstage, sepse i kemi kështu, paktën për shenjën e shigjetari, duket që pas kanë... Ka shumë persona që angazhohen për këtë emision, duket si ku të gjithë ne, jemi të ndryshme nga këto shenjat e zodiakut që ne parashikojmë, dhe gjithë se cili me zipret atë momentin që të parashikohet shenja që ai ka, edhe të të komentoj, të shikoj si e ka ditën, ka shumë njerëz që lidhen, ëh? Mendon ti, Mario, se njerëzit janë afeksionuar shumë pas horoskopit kove të fundit? Mendoj që njerëzit janë të prirur që dëgjojnë një fjalë të mirë, ose të gjithë njerëzit... E ka si terapi, mendoj unë. Terapi, sepse neve të gjithë jemi kurios për të ardhme, se çfarë parashikon e ardhmja për ne, dhe horoskopi na lidhe dhe akoma më shumë e këtë misterin, misterin e të paditurës, nëse mund ta quajmë kështu. Prandaj dhe njerëzit kanë përshtypjen që e duan kaq shumë. Kështu që mezi po pres të them dhe çfarë parashikojnë yjet sot për Britsjapin. Ah, ja ta xhimë vëmendjen. Keni nevojë për disa ditë pushimi, Kris, për të qetësuar. Nuk ka pushim për ne. Dhe për të larguar të gjithë mendimet negative që ju inatosin dhe tensionojnë. Ky është një moment i mirë për të rigjetur ekuilibrin dhe stabilitetin e brendshëm. Kaloni më shumë kohë cilësore me familjen. E kove të fundit familje. E ke në familjen pas dore, Kris? Pak fare, nga angazhimet e punës. A është momenti që ti kërkosh një falje? Një falje publike? Një falje dashamirëse, edhe pse mendoj që ata të mirë kuptojnë. Jo, unë i premtoj familjes time që këtë verë do jemi bashk, nuk do jemi të ndarë, edhe do kalojmë shumë mirë. Edhim që këto kohë në fakt s'kam qenë shumë pranë tyre, pak të dhe në shtëpi kur shkoj merrem me punë dhe nuk kërse se jam shumë pranë ose të bisedojmë, aq shumë sa kemi biseduar më parë. Por ju premtoj që të gjithë ndryshoj, të stabilizohet dhe unë dhe jemë sërish akoma të më shumë pranë tyre. Familja është kritikuar si ajo të më e madhe, apo mbështetja jote më e madhe, apo të dyja nga pak? Të dyja nga pak, por më shumë mbështetje, sigurisht. Ato e din që unë ja dal, e bëj, ja rri, e njohin Krisën të guximshme dhe që i merë për si për hapat rëndësishëm dhe mjaftë më dhejnë, kështu që më shumë supportues. Po për ujorin, që mund të këtë thënë? Thëmë për ujorin, thua ti. Çfarë mund të jetë parashikimi sot për ujorin? Duket se është një periudhë mjaft e rëndësishme për karrierën e ujorit, kështu thuhet në horoskop, duhet të jenë të vendosur e të mos ndalen përballë kritikave që të tjerët i japin. Përgjigjet e rëndësishme dhe konfirmimet janë shumë pranë. Duket pra, sikur në përgjigje vazhdon ky trend i mirë që parashikove. Pra nesër ku neve të jemi në mëngjes, nesër do kemi zgjenin, por të ditën në vijim kur nuk do kemi zgjenin. Krahas parashikimeve që na bën Rezi, do të them Krisa si e parashikon sot horoskopin për ditën e sotme. Kemi një parashikuese tjetër tashmë në studio, e cila ja, është Krisa Çaushi. Parashikuese aq mirë Krisa, aq afirmuar pra, të lutem. Publiki dashur kur Yzgeni nuk është me ato komentet e tij, më shumë se sa mua, duhet i besoni Krisës. Sepse Krisa ditën e sotme ka treguar një parashikim, nuk e di, të niveleve shumë të larta. Do marrë do të bëj një pyetje në fakt, para se ndalojmë kjo shenja fundit. Do doje ti të dije fatin tënd? Pra në horoskopi do ta parashikonte ty 100%, po të saktë. Do doje ta dije, mbase nesër mund të ishte dhe dita jote e fundit. Do doja, pse jo? Sepse do shijoja këtë ditën e fundit. Pra nuk ke frikë të zbulosh çfarë të ka rezervuar ardhmja? Absolutisht jo. Besoj që të ardhme njeriu e ndërton ditë për ditë. Pra nëse dhe vazhdojmë akoma me këtë ritmin e këshillave që ti e nise pak më herët dhe unë po e vazhdoj tani. Njeriu e ndërton të ardhme në ti ditë për ditë dhe kur hedh të hapat e vogla po të sigurta dhe ardhmja në një formë apo një tjetër është e parashikueshme. Pavarësisht se ne asnjëherë nuk e dimë se çfarë rezervon nesërm janë në plan afat gjatë, por në plan afat shkurtër, nëse neve arrim që të hedhim të themelet e vogla, e kemi më të lehtë rrugën ndaj shumë gjërave dhe synimeve që ne kemi. Kështu që Krisa, unë nuk e di, por nuk do guxoja. Do doja ta shijoja çdo ditë deri kur të vi momenti pastaj. Je një person që e merr jetën si të vi, e merr lehtë, nuk është se trembesh nga sfidat, nga çfarë të rezervon për fati. Një moment, por prap, ja dalin. Kështu që shijojnë çdo moment. Tani do kalojmë te peshqit, shenja ime, të shikojmë. Kjo ditë do ju gjetë të përhumbur në reflektime, sidomos nëse në vendin e punës do bëni ndryshime drastike, të cilat do ju çojnë përpara karrierën tuaj, një dashuri, në dashuri dhe në familje.
mos jeni shumë egoist. Ah, peshi, pse dolën egoist peshi në familje? Po ti. Unë nuk shuam fakt. Çfarë ke bër Mario? Nuk e di. Trego çfarë ke bër. Nuk e di çka me mua. Nuk e di çka me mua. Kris, po prapë më duket siku në shumicën e gjërave i gjeti për peshin, duke lidhur pakte me mua, por te kjo pjesa e egoistë? E fundit ose në dashuri, je egoist në dashuri ti Mario? Jo, nuk jam fakt. Mundohem të jem i ekuilibruar. Por ndoshta rradh herë edhe pa dashje mund të jem egoist. Nëse është ose dikush është ndjerë egoist nga mua, është momenti për të kërkuar një falje. Ashtu ë? Po. Nëse, okay. Tash nëse, gjithmonë nëse. Tash nëse. Por nuk besoj se ndodh, nuk jeti nga ata persona që e egoist, kështu që. Po si të duko Kris për shume për peshqit, sepse ti e ke një peshk në shenjë horoskopi jo shumë lark. Po. Dhe nga ana tjetër ti i njeh më mirë këto shenjë të horoskopit, mendon që i ka qelluar sakt për peshqit parashikimi juve për sot? Mario, shko tani ne do nga peshqi do të kalojmë në fakt në një lidhje live me një lidhje live me gazetarin Mario Gjini në Shkodër.